Çmimet e naftës shënuan rënie pas tre sesioneve fitimesh, pasi kryetari I Rezervës Federale, Jerome Powell, theksoi rreziqet e kreditit të sektorit bankar për ekonominë më të madhe në botë. Njëkohësisht, stoqet e naftës së papërpunuar në SHBA rritën më shumë se sa pritej. Kontratat e së ardhmes së naftës së papërpunuar Brent ranë 66 cent në 76.03 dollar për fuqi, ndërsa nafta e papërpunuar e Teksasit Perëndimor ra 74 cent në 70.16 dollar. Analistët konfirmuan se ishte vënja në dukje e rreziqeve ekonomike në mbledhjen e Fed, shkaku I stoqeve më të larta se sa pritej të naftës bruto të SHBA-së, që shkaktoi uljen e një farë optimizmi rreth perspektivës së kërkesës. Megjithatë, dobësimi I dollarit ka qenë një pikë kryesore për të ndihmuar në nxitjen e një farë elasticiteti me çmimet e naftës, me një hapësirë të mbetur për rritje të çmimeve të naftës mes rënies së blerjes së parë në fillim të kësaj jave. Powell u shpreh se presioni ndaj industrisë bankare mund të shkaktojë një krizë kredie me pasoja të rëndësishme për një ekonomi që zyrtarët e Bankës Qendrore të SHBA-së parashikojnë se do të ngadalësojë edhe më shumë këtë vit se sa mendohej më parë. Ndërkohë rezervat e naftës së papërpunuar të SHBA-së u rritën papritur javën e kaluar në nivelin më të lartë në gati 2 vjet, sipas të dhënave të fundit nga Administrata e Informacionit të Energjisë. Inventaret e naftës së papërpunuar u rritën me 1.1 milion fuqi në javë deri më 17 mars në 481.2 milion fuqi më I larti që nga maji 2021. Eksportet bruto të naftës së papërpunuar dhe produkteve të naftës arritën një nivel të ri prej 12 milion fuqi në ditë, shumë më lart se nivelet e furnizimit të çdo vendi tjetër.